Drejtoria e përgjithshme e doganave Elisa Spiropali daljen e saj të parë para mediave ka shfrytzuar të jap një lajm të mirë në këtë kohë krize. Administrata doganore realizoi planin e të ardhurave për muajin tetor 105%, duke arkëtuar 13.224.000.000. Këtë muaj janë arkëtuar 2.8 miliard lek ose rreth 28 milion dollar më shumë se muaji shtator i këtij viti. Është padyshim rezultati i parë i frymës së re në qeverisën e vendit dhe i fillimit të rimë këmbjes së sistemit doganor. Por lajmi mediatik është përcjell me buje dhe në rrjetet sociale, të cilat duket se janë kthyer në testuesit e opinionit publik. Kur flitet për para në kohë krizash, shqiptarët, por jo vetëm ata, janë të ndjeshëm duke komentuar pozitivisht për këtë lajm. Ka mjaftuar vetëm një orë nga postimi i një lajmi të tillë në rrjetin social Facebook dhe ajo që konstatohet lehtësisht është rekordi i arritur në pëlqimin e këtij postimi. Për një orë rreth 3000 pëlqime, ndërkohë që lajmet të tjera të postuara ditë më parë nuk e kanë arritur këtë rekord. Vision Plus bëri të njëjtën gjë, duke shpërndarë këtë lajm edhe në faqen zyrtare të televizionit dhe reagimi i qytetarëve ka qenë i menjëhershëm. Një fakt ky i cili tregon se pritshmëritë e qytetarëve ndaj qeverisë së re për të luftuar korrupsionin në administratën fiskale është i lartë.